Durrës është qyteti që vizitohet çdo stin të vitit dhe çdo ditë javës. Durrësi tërheq vëmendjen e turistëve të shumtë që vijnë nga vende të ndryshme të botës, për shkak se ka plazhe të shumtë dhe për shkak të afërsisë që ka me qytetet e tjera. Ky qytet bregdetar vizitohet nga një numër i konsiderueshëm vendasish, sidomos në stinën e verës ku frekuentohen plazhet e këtij qyteti, por jo vetëm. Durrësi ofron gjithashtu turizëm kulturor, historik dhe familjar për vizitorët e huaj. Qyteti ka trashëguar monumente dhe vlera historike të së kaluarës, qendra historike dhe arkeologjike si amfiteatri Tora Veneciane, rrethorja bizantine, hamami, muri rrethues i Kalas e të tjera. Pjesë e trashëgimisë historike të qytetit është dhe muzeu i dëshmorëve, i ndërtuar në përkujtim të rënve dhe ai arkeologjik. Një ndikim të rëndësishëm në Durrës ka dhe zhvillimi ekonomik të vend, për shkak se qyteti është portuali më i madh i vendit.